Vala Superliga e Kosovës në futbol tashmë ka hyrë në pjesën përfundim të arët e garave, gjithësisht në fazën e tretë si pas propozicioneve të reja të aplikuara nga Federata e Futbolit e Kosovës. Skuadrat Gjilana Sedrita dhe Gjilani ndonë se kanë dëshmuar potencial të kënaqshëm dhe kualitetet solide në loj, pritshmërit e tyre nga fillimi kampionatit nuk janë realizuar pasi kanë qenë më të mëdha. Drita pas problemeve të vazhdueshme nga kampionati i kaluar, këtë edicion duke se do të t'i kalonte këto probleme të dala gjatë rrjedhës së edicionit, por përkundër mobilizimit të kryesisë së saj nuk ja ka dalë të kënaqë tifozët e zjarrt intelektualë. Njëri nga lojtarët e kësaj skuadre, talenti 19-vjeçar Leotrim Kryeziu, i cili është dëshmuar të jetë produktiv me disa gola vendimtar, të cilët kanë rezultuar me epilogun përfundimtar në favor të ekipit të tij, tashmë është vënë nën vëzhgimin e ekspertëve të ndryshëm. Me gjithë këtë, ai është shprehur i vendosur për vazhdimin e karrierës në klubin e futbollit Drita aktualisht, me të cilën skuadër ka filluar hapat e parë që në moshën 8-vjeçare. Ai po ashtu është shprehur i kënaqur me faktin që golat e tij kanë rezultuar drejt për drejt me inkasimin e 7 pikëve në kontën e Dritës, ndërsa ka shfaqur optimizmin e tij se do të jetë akoma më produktiv edhe në të ardhmen si golçënues tipik. Jam shumë i lumtur për golin, të cilën ja solla 3 pikë ekipës. Qëllë ishin 3 pikë mjaftë vështira, me këto 3 pikë vlerësoj që do t'ja dalim. Herë kam vendosur që për ekipën të më Dritën, pastaj do shohim që. Leotrimi ka folur edhe në lidhje me punën në reprezentacionin e Kosovës për gruposhat U19, si pjesë të cilës është dëshmuar mjaft efikas gjatë performancave të tij në ndeshjet e shumta, ndërkohë që shpreson se së shpejti do t'i bashkëngjitet kombëtarës A të Kosovës. Po, jam pjesë e reprezentacionit dhe punohet shumë mirë. Jam shumë i lumtur që jam i ftuar nga trajneri Ramiz Krasniqi dhe besoj do ta jap maksimumin për këtë. Besoj se shumë shpejt do të dalë edhe në kombëtare A. Do të arrij qëllimet që i kam. Derisa Drita është në luftë të pakompromis për të ikur zonës së barazhit për mbetjen e elitën e futbollit të Kosovës, skuadra e Gjilanit ka pasur paraqitje më të kënaqshme gjatë këtij edicioni garash. Trajneri kësaj skuadre Arbnor Morina, i cili këtë edicion ka udhëhequr me mjaft sukses klubin e futbollit Gjilani, pavarësisht oscilimeve dhe problemeve të shfaqura ko pas kohe brenda taborit të klubit që drejton, ka folur për rëndësinë e stabilitetit financiar në ekipet e Vala Superligës, duke theksuar se ajo është arsyeja kryesore për ngritjen e cilësisë së futbollit tani, e që do të rezultonte edhe me ngritjen e konkurrencës në përfaqësuesin e Kosovës në të ardhmen. Mendoj që jo stabiliteti financiar i bën të gjitha gjërat. E kanë përjetu të gjitha klubet në Superligë në jo stabilitet. Dikush si vjet, dikush vitin e kalum, dikush para 2 viteve, mirë po tash po përmirësohet situata dal nga dal dhe klubet përnë ma stabile, por kjo stabilitet nuk duhet me qenë 1 vjeçor, 2 vjeçor, po duhet me qenë kontinuitet. Morina ka folur edhe për përbërjen aktuale të ekipit përfaqësues të Kosovës në garat ndërkombëtare, i cili aktualisht përbëhet kryesisht nga futbollistë me origjinë nga Kosova, por që luajnë në vende të ndryshme europiane. Pasi ka theksuar se kjo është çështje ekskluzive e selektorit, ka potencuar edhe sukseset e ekipit të Kosovës U21 në arenën ndërkombëtare, duke vlerësuar lart performancat e tyre. Kjo është një punë e cila është krykput punë e cila i takon selektorit të reprezentacionit Kosovës. Ai mendimsat e vet i zgjedh lojtar të cilët i nevojiten për lojë. Është evidente që këta futbollistë që po luajnë momentalisht luajnë për klube evropiane, që është një dallim me lojtar që luajnë në Vala Superligën e Kosovës. Mirë, po në anën tjetër, unë mendoj që për hir të kampionatit të Kosovës dhe për hir të këtyre djemve të cilët duhet me i nxit për një punë edhe më të madhe, e nxitja të nërë që nësë ju bëjmë me dje që mujnë me qenë pjesë e kombëtarës e reprezentacionit Kosovës, mendoj që për disa do të kishte pas nevoj me pas vend mrena reprezentacionit. Ndoshta jo për me lujt, mirë po me qenë në atë rrethën e 24-5 vete, pse jo. Tani më i mirë është ajo që i ka ndodhë Unis Tenishave, cilët në Irlandë kanë lujt me 8 lojtarë të Vala Superligës, edhe kanë qenë shumë atë mirë se sa Irlanda. Ndonë se kampionati i Vala Superligës po vazhdon me sukses rrjedhën e garave kampionale për kundër sfidave të shumta, ku ndër kryesoret janë mungesa e tereneve sportive pasi talentet tashmë është dëshmuar që nuk mungojnë, Federata e Futbollit të Kosovës dhe përzgjedhësit e ekipeve përfaqësuese të të gjitha grupmosheve, sipas ekspertëve të futbollit, domosdoshmërisht duhet të orientohen në talentet e Vala Superligës për një të ardhme të sigurt të materjes e ekipit përfaqësues.